Mos Mosaroni të nëndisht një në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe. Si humbi 72 kg, burri që hante byrek dhe mbëlsirat gjdo dit, ja që fari do ati më pas. Baba i dy fëmive është gjysme e njeriu që a i dikur ishte, në më pak se një vit a i humbi 76 kg, a i më përpara hante mbëlsirat në mëngjes dhe drekë dhe ma djevje dhe razi edhe një copë të madhe të qokolatas mars për pare darkës. Por tani një aje ka prejrë plotësishë bukën dhe mbëlsirat nga dieta e ti, e në vënd të tyre ha salat dhe perime me peshk. Aje gjithashtu vuante nga presioni lartë i gjakut dhe apnea e gjumit. Dieta e ti, 800 kalori në një dit, përbëj nga lëngje, supra dhe ushimet e qeseve të cilat të siguruan nga konsulenti i ti. Gruaja ti, Margaret, e cila është konsulente e planit të humbjes të peshës të Cambridge, peshon të pëthuaj sa të njëtën perë sa burri saj humbi. Burri 20 vjeqarë tha, ka qënë një viti gjatë, a i ka humbur një person të tërë. Doktori ti nuk mund të peshon të, është bërë edhe mërkulli për besimin e ti. Mosaroni të nëndishtni në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe.